Krimi në Lushnjë, vajza punonte në Tiranë, flasin fqinjët me lot në sy. Një ngjarje rënd tronditi këtë të diel qytetin e Lushnjës ku një 82 vjeçar plagosi me armë gjahu vajzën e tij 40 vjeçare, e cili më pas i dha fund jetës. Vajza punonte në Tiranë, kishte dy fëmijë, djalë dhe vajzë, ishte e divorcuar. Vajzën e ka 17 vjeç, djalin më të vogël 14. I njohim njerëz të mirë. Hym e dalim si njerëz, jemi prekur shumë, nuk ngrihem dot se më dridhe trupi. Me ne rinte më shumë. Nuk ishte shfaqur shqetësime kohë të fundit, nuk na kishte dhënë as për shtypjen më të vogël, jetonte me të shoqen, djemt, dy i ka të ndarë, por me njërin jeton në një hyrje. Vajza vinte në Tiranë, më duket se punonte kamariere, por se di mirë, ka thënë fqinjët e familjes ku ndodhi ngjarja.